Sa po mojim informacion se gjeni shpaftash edhe treneri i YouTube-it të Vrandit. Se ndijeni mas gjithë kësaj dhe si të në toni në tashë dhe sërsi që këmë pas me pandemin që po më vizit rëmë të në të Falenderit për vizitën. Dhe një që jam kër pas një viti ku kemi pasur mjaft suksese së bashku. Shpresojmë, edhe pse është një mision i vështirë, shpresojmë që do t'japim mundin, do t'japim atomin e fundit të fuqisë dhe të provojmë të shpëtojmë nga kategoria nga kategoria. Është një mision i vështirë, pasi që dimë dhe pasi që dhe pandemia koronavirusa ka bërë të vetën që lojtarët të kenë një pauzë shumë të gjatë dhe tani është dita parë që janisim, nuk kemi shumë kohë që të përgatitemi, diku deri me një qershor duhet të fillojnë edhe pjesa e mbetur e ligës, ku do të jetë një kalendar shumë i vështirë, do të kemi çdo ndeshje çdo 3 ditë dhe ajo kërkon një përgatitje të lartë fizike, mirë po ashtu si ne, kjo ka ndodhë të ne, ka ndodhë në për klube tjera dhe ndoshta kjo do tjetë edhe një plus për ne pasi që edhe klube tjera kanë rënë nga forma dhe këtu ndoshta edhe ne të kërkojmë fatin edhe të pështojmë nga rënë nga kategoria ditë. Shpesoj që do keni suksese, por si ndini vetin nga si që një rëkthyër, se nësa po mora verë se ju i në tash ju përgjellës si treneri i klubit. Në siguri një një djemë më mirë, përse që do këtë edhe një rezultat të epe dhe më të mirë. Po, rezultatet do t'ja lajmë kohës. Jam pak i emocionuar, pasi me këto lojtarë që janë nga Ulqini, kam punuar dhe kemi arritur rezultatet me të mëdha në historinë e futbolit Ulqinak, ku për pak kemi qenë në prak të hyrjes në ligën e parë. Tash është rrethanat janë ndryshe, por do të mundohemi të nxjerrim më të mirën prej djemve dhe përsëri po e cek shpëtimin nga rënja nga kategoria. A mënoni ju që është edhe ma mirë ju që jeni për Ulqinit që këme pasë rezultat më të mirë, mas e ju edhe veç edhe i njifë një pak djemë që jeni ma të familizumën me njëri tjetërin? Po, sigurisht që kjo ka dhe anën pozitive, pasi i njohë këto lojtarët nga Ulqini një dhe e kam përcjellur Otrantin, pse nuk isha pjesë e Otrantit. Këtë vit i kam përcjellur së paku të gjithë ndeshjet dhe i di edhe lojtarët që janë nga jashtë. Kjo është me siguri një plus për ekipin, por përsëri po e ceki nuk është një që ta merrsh ekipin prej fillimit të kampionatit apo ta merrsh në këtë gjendje që ne jemi sot. Faleminderit dhe një për intervistën, ju dëshiron sukses. Faleminderit dhe ju për vizitën.